Zoti Fadil Berisha, faleminderit shumë që keni pritur ekipin e KTV-s në studion tuaj në New York. Mirë se keni ardhur, mirë se keni ardhur. Tani, ne gjithëllim që jeni fytyra shqiptarëve në Amerikë, fytyra shqiptarëve në New York, keni një kohë shumë të gjatë që jetoni në këtë qytet, por gjithmonë i keni mbajtur lidhjet e forta me Kosovën, natyrisht ju jeni nga peja e Kosovës dhe gjithmonë afër pejes. Okej. Nuk doni ta mohoni vendlidhjen, po. Dhe gjithmonë keni mbajtur këto lidhje të forta apo jo? Po, për mu ka filluar, domethënë, në kohën para se filloi lufta e Kosovës, u hap Shqipëria. Aty kam 96 në shkuar në Shqipëri dhe për parën herë, domethënë, aty ka filluar ajo shqiptarizmi im. Në atë kohë as gjuhën shqipe se kam folur, domethënë, as çfarë mirë me turp me thonë as fjalë, po është e vërtet. Një folje shumë jo me gramatik. Edhe atëherë filloi ai takimi me Kosovën. Ka filluar kur para se me fillu lufta, ka qenë një pjesë, po jo full blown luftë, në ardhë studenta të Kosovës, që kanë qenë në New York, edhe në studion time, në atë kohë sa kështë fillu me dalë, domethënë, për media amerikane, si shqiptari, e kanë pa emrin dhe në ardhë në studio me një takim, sa studenta, edhe me një box fotografive të mytjeve, familjeve, jo tyne, po kosovarë si ka qenë grupat mytun, edhe kanë hapat box fotos, kem nevojë për ndihmë, nuk njohim asnjë shqiptar tjetër si ka emrin këtu me Amerikan, kem shumë nevojë se as i morëm gazetarët me tregu situatën e çfarë ndodh në Kosovë. Edhe kur hapin në box në fotografi, kanë qenë fotografia të mëshme, fëmijë të mytun me çifina të bardhë, me numra nëpër ballë, gra me 7 zanë të mytë me familje, grupa dhe të mërshme, me gjakë me ato. Aty më ka ndryshuar jeta ime, domethënë, si o kthye te pjesa me shqiptar. Edhe ju kam thënë aty, jeni në vend gabim se unë nuk jam as fotografi modave, është një punë që është superficial, nuk ka lidhje me gazetarë, me xhurnalista me këto. Nuk di si më i ndihmoj. Ata kanë skem çka bëjmë veç i marr diçka. Edhe më shku në atë natë në shtëpi, domethënë, kam folur me nanën, kam thonë që ti ndar do shqiptar, studenta kështu. Me fotografia, ajo tha, është shumë e vërtet, kjo ka ndodhur. Me dha ne emrin e Udbës, një farem që shkon Udba, po më tregon pak historinë se çfarë ka ndodhur, domethënë, si ka tregu baba në atë kohë. Edhe thotë kjo është e vërtetë, thotë, a mund të më a mund të më thash se ti ç'është më, ti ç'është më me ta. Tha, paç mundësi, bashkë ke mundësi. Edhe jam kthyer kom thirrës dhe ti do të thonë, ma keni prish jetën me të fotografia dhe tash nuk kemë njëri më. Unë nuk di ç'është më i ndihmoj, veç kisha thonë se ma ka ndryshuar shumë jetën, ma ka mënguar të fotografia, po i rritim fotografia të mëdha, po paguajun rritim fotografia dhe po shkojmë bashkë me fëmijën e mi edhe me gjithë shoqërinë, po shkojmë demonstrojmë para kishës St. Patrick's Cathedral në New York. Ata thash vetë ju do të më ardh pastaj si studenta me bosh shkrimet me fotografia që shkojnë bashkë. Jem gati për çdo gjë. Edhe kem filluar demonstratën e parë, domethënë, e na ata i kam marrë fotografiat, e kam shkruar ato kërkesat e veta ato. Çka kishte nevojë të shkruaj dhe kem filluar demonstratën e parë. Kjo ka qenë fillimi, pastaj u rrit kjo dhe u bën një kohë ku filloi tjetra taku me Vanessa Redgrave, një aktore si kam shumë respekt për të ndonjë. Ajo thëmë është responsible e para se ka shed light në pjesën e Kosovës me luftë. Është ardhur për një mujt, im konte restoranti Lumi Hadrit, vajza Ali Hadrit, që është në New York. Aty këmo takime gjithherë me Avni Mustafa, me Tonika Bardhen, Gary Përkëllarin, për një grup. Edhe aty këmo takime me Vanessën, si me kryu një media, me treguar situatën e Kosovës. Aty ajo na ka ndihmuar shumë. Kem kriju një koncert, ajo me njerëzit famshëm amerikan, muzikan, këngëtar, edhe ka futur shqiptar, me lidh muzikën me artin. Aty kam mësuar shumë prej sajna, kur më thotë Fadil, kam një problem shumë të madh sepse kur ftoj artista me bokë koncert për Kosovën, po çdo kosovar, a janë musliman terroristë, a janë zeshta, a janë
edhe tha nuk është kesh me konsuman se njerëzit ata ose po nuk jeni arab, jeni evropian. Tha dhe ti si artist, si fotograf, ishte një ide e bukur të mbi bërë sa fotografia me 2 fëmijë të vogël, teenagers, older couple, edhe me ja këto fotografia, tha unë e di çfarë me to, tha unë mund nashta e kaloj këtë idea tha në stage, në scan, tha dhe marr një fotografi one at a time, sukur në boxing ring, tha pa fjalë. Edhe të fundit thëm, këta janë kosovarë shqiptarë. Edhe çdo njeri në audience, haja ke si nona em, si gjyshe em, si fëmija em, edhe Can relate. Related. It was an amazing idea. Nëse atë koncert e bëm, dhe me thonë, erdhën 500 vetë në koncert, në St. John Divine, në kish është në Harlem, është një kish shumë si bën gjëra më të bukura, më të mira për një punë njerëzore. Aty tha të bëjmë ftesën, mos jemi me gjak, se s'mëshim me këto, si që të mërshme fotografiat e prej me të nytni. Tha të bëjmë, ka qenë një fotografi, një fëmijë vogël, thuj me 7-8 vjeç, edhe tha këtë foto më pëlqen se i mund me fotot pëlqen se nuk është me gjak, po është sensitive. Fotografia është, si media nuk mund me qitë ato me gjak. Po marrëm këta, tha se një fëmijë me gjyshën e vetë, si thoni, karocë, kolicë e plehu, si kanë. Edhe ideja, tha, ka qenë aty se studentët, tha se këtu shumica e pleqve kanë vdekur nëpër shtëpia, kur i kanë djegë shtëpiat. I kanë smut, s'ka mujt me ikë shpejt, edhe janë djegë nëpër shtëpia. Atëherë ky fëmijë kish marrë gjyshën e vet, të vogël në karrocën për mal si mos me vdek. Kanë një foto shumë sensitive, edhe kjo ka qenë ftesa e kësaj mbrëmje. Edhe në atë mbrëmje kam ftuar 25 bileta vet, njerëzit famshëm shqiptar. Një prej tyre ka qenë Stan Dragoti. Ai që ka krijuar I Love New York campaign. E kam ftuar me ardhë në këtë koncert, me pa këtë koncertin, edhe kur është ardhë, edhe kur përfundoi koncerti, më mbledhën $50,000 më natë, më ka thirrë nesër, më thonë, e ke bën një punë as madhe se s'ka shqiptar që ka bërë, më thonë, një aq sensitive, tha, you could hear pin drop, dhe që lëpon tani ishte dhe më ranë tokë, as me vëmendje e kanë dëgjuar njerëzit dhe me dhimbje. Tha, nuk di si mujt një mojtys, tha mujt e hapi besën, tha, po, a më bëjtë foto si i ki aty, foto të studentave. Thash, po me njëherë, se me disha vletën e tina, sa vletë kësh ky, me po një gjotë fort. Edhe, e këmë dërgu fotot, kër ka marrë fotot, ai, atë me rrugë, ka thirë me herë, s'ka është kushon këta njerëzit, e dhe qëmendë, më thonë, tha krejtë zyrja, një në smerë këtë fërvija, tha, unë tha, pe bëj punën time, tha, pe da bëj kampejnë më të fortin në botë, si është me fort se pushka. Dhe pushka në ka thuzjet, nuk kënduf në atë kohë, po thëmë, por tha, është e ka të vleftën e vetë në Amerikë. Një fotografi është much more powerful dhe gjitha tjera, të më thonë. Edhe tha, ta bëj një kampejnë më të fortin për këtë. Por, tha, ju duhet me mbledh paret. Edhe këto duhet më fut në gazetat New York Times, Washington Times, New York Post. Ato është e jotja, tha. Tha, është ti veç bëne, e bëjmë atë tjetërën. Edhe ka kryu kampejnat, e në konë 4 kampejnat më të fortat. Edhe kërë shku në zyrë tina, e thjesht ashtë dhe, au kryna, këtë nuk ishim kohë, ishtin ka myti njerëz dhe ka ndodhin të atje. Tha, ka dalë, nuk bënd ka shpejt kjo, po duhet me shumë me vendim. Edhe kur vjen në atyre gjithë, tha, okej, tha, dhe e kishë mblu më ato kampejnë, tha, e kom kryu kampejnë, tha, me këtë ide, tha, shqiptarë, tha, nuk kanë zë. Kjo është kampejnë si kur para 8.800, kur s'kanë pas media me të rgu gjërat, kanë morë një farë letër, kanë një panderë të në qendër shtetit, kanë shku, this butcher killed my son or whatever it was, edhe ashtu komuniku, tha, ashtu është qeshja e Kosovës, tha, s'kanë zë. Tha, edhe, tha, unë kur të zbuloj, kur dhe hek kampejnën e parë, ti duke me folë mu gjithë sekundë. Ndijen të në qëfar për ndi me atë kampejnë. Apo të kapë këtu, në shpirt, o jo, dhe tha, në kose nuk kapë, e hekim edhe vazhdoj me tjerë. Dhe para ka qenë ajo, gjithë në aty, kër ka zbulu, kanë qaj thëmija i bukur, i vdekun, kanë me numër një në balë, o kanë aty, pas taj fotografia të me rajke kërshishë, me dhimjes, ishim plumat në për kampejna, në për ato fotografi, pas taj ishë fjalla. Edhe fjalla partë në his mother will never have to see him this way again. Në fund, they killed her too. 1-800 for Kosovo. Edhe kap kërë fotografia, dhime, kap kërë këto, ajo ka qenë forca. Edhe pas taj dul tjetër, e mrama ka qenë katër kampejnë, ka qenë ajo si Milosevicet me Hitlerin. Tha, kjo është, nuk ta përdojmë këtë kampejnë, veç në kosin në alë lufta, se nuk do me
me mërzit që fut. Po është njëjtë çështje po ndodh atje. Tha, partneri im është që fut, ai ka pranuar ta bëjmë këtë kampanjë. Edhe ajo ka qenë kampeni ku thënë që është fotografia Miloševićit, thënë që Milošević did not create ethnic cleansing. He had a good teacher, Hitlerin, boom. Edhe kjo ka qenë një powerful time, edhe se harroj kur I bom ato, fillum mbledhën parë në për kisha, në për xhamia, në për whatever we had to do, and we ran the campaign in all the newspapers. Edhe kon dita e mërkurës, se harroj kur, Avli Mustafa ka qenë kryetori I NAKut at that time, si nemën shqiptarëve, ka po gjitha këto dhe me thonë, fjalimet, edhe kon takimi në Shpinë e Bardhë, me 20.000 shqiptarë, para Shtëpisë së Bardhë, demonstrata për Kosovën. Edhe kjo kon kryesori. Në atë moment, në haugjëtën parë, me kampejna s'keshë kisha nevojë shumë qef me gjetë fotografinë e Hitlerit me Miloševićit, se kishë nevojë për që në një muaj. Edhe nuk ishim më parë, me gjithë në parë, edhe shka më, kur shkoj qatë ditën e mërkur ka qenë, ditën në mësatër, kur shqyri gazetën, I think it was Washington Post, fotografia në faqen e parë gazetës, aty ka që gatë zjarmë dhe pekzimit, kur që ka bo, ajo shkon një gazetar, ja kem dhënë demonstratave, gjithë demonstratave në Chicago, gjithë kem dhënë edhe kampenjat me billboarda, me marrë në dorë, demonstrata, dhe majicat, bluzat, me Stop the Killing Kosovo. O kon pika kuqe gjakët. Kjo është gjini kampeni Stand Ragotit, suka I Love New York campaign, e kështë the same idea. Edhe me këto I kem uniforma, I kem bje majicat vetë, me parë tonë me adhën demonstratave, të veshëm tjenë një one message, the same for everybody, just to stop the killing. Edhe kjo, në atë moment, po këtë story gjatë, po shkojnë edhe bënë kjo takimi, kur shkojnë Shtëpi Bardhë Avnia me gjithë grupa shqiptarë, si po thëmë, njëherë njëtë me bashku shqiptarë bashkë, që si shku kuna njërë tjetër, të një bashku dhe kjo ka qenë forca e ndihmes të Kosovës. Kënë fut aty, kur fut Clintoni, me edhe aty në dhëmë ta, edhe kanë taku Avnia, edhe I ka thonë Avnia, me fjalë, how can we help you help us? Kanë zërë kampenjë, ka thënë Avnia, we have just exactly this. Thonë, unë s'bini më I Kosovës, kom halët e mija këtu, por ju edukoni popullin tim, të më lejojnë të një mëj. It was an amazing, in English, how they said it, from Avnia when it came out. So anyway, this started, of course, filloj pasioni I dashurisë për popullin tim. Unë vërtet, I kom 2 prind nga Tropoja, kom linë në Kosovë, në tranzit kanë qenë emigranta familja ime, prej Shqipëria, po aty po kemi jetu në atë kohë, si konë koha titës ku I kanë marrë emigrantat, në kom linë Kosovë dhe më si jam Kosovar dhe jam Shqipërisë, dyja. Me 5 vjetë keni ardhur në Amerikë? Po, edhe 5 vjetë se konë shku në Itali, për Itali kemi ardhur në Amerikë. Edhe, po thëmë, aty filloj, pastaj pjesa dytë, fillon shkolla, futëm në kohën e refugjatave, fillu me punu në kampe, marrë informata pe kampe në Tiranë. Në Tiranë dhe në afër Tiranës kur ka pas. Aty kemi punu, kemi marrë informata me Avnin, me këtë grupin Kosovo Relief Fund, pa të më kryuar. Aty po të më lidhë shumë parë dhe I më shku në për kampe, me marrë informata me prunë masa, edhe fillon e pjesa ku po edhe Miss Albania, aty ku shkua për herë në parë, edhe ka qenë Vernera Mustafa. Konkurimi I një vajze, refugjate si, kishtë drejt me konkurru në Shqipëri, sepse ishte refugjat edhe nuk ishte shtetë marrë. Aty ka fitu ajo, këmë qenë njëri, me Inva Mullen, me Obon, aty ka fitu ajo. Ideja ishtë, fitoj një vajzë bukur, bjandë, prap isha imazhi im, si doja ta kryoj t'i afroj ma shumë të huj bashkë me popullin tonë, na shojmë si vetën, edhe fiton ajo vajzë, edhe isha te Hotel Rogna, kur kryoj një fotografi më atje, ku edhe në gjithë gazetarët. Edhe I murën edhe këtë story, dhe me thanë, fitoj një vajzë refugjate, it was an interesting, great story. Aty filloj edhe kuptova fuqinë e bukurisë, edhe fuqinë sa kisha ajo për jashtën, edhe filloj ajo pasioni ime, se isha fotografi kryesor në 86 shteteve, filloj pasioni Miss Albanjes, Miss Kosovës, edhe përkalojmë këtë pjesë, dhe Miss Albanjes e po. Të flasim për Miss Universe, por dua të pyes kur ka qenë pastaj pas luftës pra hera e parë kur ka ardhur në Kosovë, pas sa kohë, pas sa viteve, edhe si e ke përjetuar ardhjen e parë. Pas luftës. Mas parë ka qenë Shqipëria, kur shkova atje, normal që kom qajt me njëherë se nuk isha ide për Shqipërinë, ishte mes babës e nanës të qajt për vendin e vet gjithherë. Folshin kajsh me radhjen vesh,
baba ndjerë herë për lajmet e Kosovës, çka bën Kosovë, se ka dhe shumë Kosovën. Edhe për Shqipërinë se kish familje, kish motrën, kish donë si tu i çaj gjithë këto vite dhe ishte një dhimbje se i kisha në shpirt për prindit. Normal se kam shkuar të kam çajt edhe çdo njeri zësha me përqafu se ishin si popull si na kishim mungu domethënë. Edhe në Kosovë kam shkuar normal më shkuar me një herë më kanë thënë Lorin Kelmendi ka qenë. Edhe ka qenë gazetari baba era i Strefit, Nora i Strefit. Ka qenë njëri i shkëlqyshëm, ma ka bërë dokumentarin. Më kanë ardhur në New York, kanë filmu këtu, domethënë, edhe pastaj më kanë çuar atje, më kanë çuar në shtëpinë ku kam lind. Çfarkovc. Edhe se arrat moment, domethënë ato emocionet kur më shkuat atje te shtëpia se kisha marrë sa mend pak domethënë të pjesë, po kisha mend, po u doftë se shtëpia si kisha marrë mend shumë e madhe, po kur shkoj është shumë e vogël. Domethënë se hapa të vogël në fëmijë dhe diçka shumë small. Edhe aty më kanë qëtë të vori gjyshës, aty ku i kemë varros, si kanë dhek aty edhe ma me kërë më taku me Lisenishën, pastaj edhe Shqipen, si në këfar Shamina fillim, Gjeri ka qenë përkëthysja ime, si i duhe shumë aja, ka qenë një takim shumë i bukur. Edhe aty filloj dhe më thonë të pjesa kur me këto takimet shqiptarëve, pastaj u ndal lufta, jemi këthy, para kësaj, më këthy njëherë, harrova se backtrack, jemi këthy me grupin shqiptar Amerikan, mas lufte, kanë qenë këta, gjithë ta grupat, ka qenë Bianca Jagger, ka qenë Anthony Athanasi, gjithë shqiptar Amerikan, më shku bashkë, më autobus jemi hi për herë në parë, mes Maqedonisë, në Shqipëri, dhe kur se harroj aty, më konë autobus gjithë, edhe në autobus, më konë me grupin e Nakut, ka qenë Avni Mustafa kryesori, ta tjetë kanë qenë gjithë. Edhe hi gjithë grupi, më konë autobus, edhe se harroj kur prej aeroplanit, i kem pas një dhe djegura, katun dhe djegura, kanë një dhimbje që nuk harrohet. Edhe na kanë çuar në autobus mes Maqedonisë. Kur i vinë në autobus, si im hi në Maqedoni, prap ka qenë tension aty. O hi një vajzë, si ka kalu pjesë në Maqedonisë, një pjesë në Kosovës, o fu një vajzë e bukur, një bjanë në autobus, edhe ka thënë mirë se el Kosovën e lirë. S'ka pas njëri s'ka qajt, everybody's crying in autobus. Edhe even though, atë pjesën kur prapë po këthejnë emocionet ashti, kanë qajt, edhe i thot, ka qenë një shqiptar këtu i dhe thot, a i thot, edhe fillon me fjalinë, një nga një, ata në autobus, edhe thot, njëri thot, është turp me kajt burë, kërë me kajt edhe ai. Edhe vjen një pjesë, kur s'harrohet ajo pjesë, kër kem rinë Prishtinë, edhe një farë ndije, like amazing, me shumë dhimbje, për me shumë gëzim, dhe më thonë, si po jem bashkë me ta aty. Edhe aty ka filluar dashuria ime me... Edhe ke pas rastin disa herë, besoj, natyrisht pas luftës, e ke pas rastin disa herë marrë në Kosovë. Jo nasha aq shpesh, po ke qenë disa herë, apo jo? Shumë shpesh. Se ke pas zhvillimin e Kosovës në këto 20 vjet, do vitin e ardhshëm bën 20 vjet që për përfundimit të luftës. Çfarë ndodh me kjo pjesë? Pjesa më së pari ka kjo lufta, pastaj artistat. Edhe isha që fëmijë kisha dëshirë me zbukuru gjithë shqiptar, se mi desh këtë bota. Edhe gjithë që fëmijë kam thonë në vogël thosha, pse s'po mi dojnë shqiptarët? Pse thonë që janë të bukur, që janë të bukur, që nona është e bukur, mota kanë bukur, ato kanë bukur. Edhe thosha pse se fëmijë, edhe kam thonë vetes kur qenë vogël, një ditë të bëna do t'i bëj gjithë botën me dhe shqiptar. Edhe ideja është që edhe ajo punë ku bëna fotografi kryesore në 98 për anën e bukurisë. Që është energjia njeriu ku diun, edhe si një fëmijë, si shkon kjo e kin mendin me dhe krijon. Edhe u bëna kryesori fotografi në 98-ve, po pas më mungon Shqipëria, Kosova, pse nuk jam shteti im, unë jam fotografi kryesor gjithë aty shteteve, nuk e kam botën tim aty. Edhe krijohet kjo pjesë Albania's First, pastaj krijohet Kosova. Kosova futet e parë, edhe fillon Zana Krasniqi. Edhe zgjedhën një vajzë bukur si kërkon atje. Ideja është si me kryen një Angelina Jolie të Kosovës. Si është shumë e bukur. I kam kryu të anët e mia me njerëz dhe famshëm amerikan, i kam kryu me shqiptarëve, gjithherë. Kam zbulu një artist si e kam derë shumë edhe e kam pa në shqiptarëve. Ajo ka qenë Angelina Jolie, Zana Krasniqi, pastaj vjen edhe në atë kohë, patëm shumë problem se kur fitoi Kosova, ishte në Vietnam. Edhe nuk kishte problem të futet ajo, se nuk kishte pranuar pavarësinë
e Kosovës, edhe për fat të patën pasaportën shqiptare, se pa të fitu ajo si supermodel e Shqipërisë, Zana Krasniqi. U fut atje, patëm shumë probleme, dhe më thënë atje me Vietnamin dhe Serb, me njerëzit që nuk kishin pavarësinë e Kosovës, po prap e boni kjo pjesën e vet, fitojnë top 10, si ajo është enough me tregu historinë shqiptare në Kosovë. Emocione kanë qenë pa mas, dhe më thënë, e dyta vjen, Marigonë Dragusha, ajo ku dul second runner-up me Buka Femën në botë, për 96 shteteve. Aty ka qenë emocion, jo se fitoj veç edhe Kosovë, për dhe Shqipëria ishtë në top 10, patën kjo avancoj me shku në top 3, imagjinoje. Imagjinoje ato momente se unë punesha për Trumpin e punesha për Miss Universe, nuk isha as guxim si me marrë më shumë për shqiptarë, si kisha në shpirë, po që kryu, të më thonë, këtë vetë se të eksperiencë kisha, ona bukurisë. Edhe ndia, në moment kur del Marigona moshën 18, me përgatitje, kështë përgatit në gjithë atë kohë këtu, sjelljen, hecjen, foljen, veshjen, si t'jeni klasë, shumë e bukur t'jepim një klasë Kosovës, edhe ajo kur del në Bahamas, edhe kur del, në më thënë, isha mrapa se nuk ishën drejt më pas kontakt, se më si punëshëm me gjitha shtetet tjera. Prapë e kisha synin të kjo, dhe më thënë, se të qyrë, të mbroj, dhe më thënë, se t'jeni një person, edhe kur shkon në top, kur del në top 5, si kam dhe, aty u friksova dhe u qaj kom boksa vajze, dhe më thënë, se 18 vjeqare, qita para botës, edhe kur dalë aty, kom qaj, dhe më thënë, normalisht, kur, se gjdo sekund, dhe këtë ishin sa 3 bilion shikus në natë, dhe këtë emri Kosovës, vazhdimisht Kosova, edhe dhe këtë kjo nhecje, u të regoj historia Kosovës, pak historia sajna, familjes, edhe kjo është një publicitet shumë pozitiv për popullin tonë. Aty ka qenë një emocion, si të më thonë, si kom qajtë më rretë me shumë emocione për gëzimit, se i krya një punë se pa da qëllim si t'ja dërgoj bukurin, o të shojnë, të tujtë Amerikanë, të shojnë njerëzë si vetën, mos të shojnë një sy tjetër. Aja filloj, pastaj tjetra dhe pastaj çdo artist, pastaj muzikën e kom desh gjithëherë muzikën shqipës, për një anës time, dhe më thënë se aja ka desh shumë muzikën, ka më gjithëherë afër me muzikë si shkurt të vezës. E kam shumë afër dhe shkurtën e më muzikën e sajnë, patriotizmin, si më dha një farfuqie në shqiptarizmin, dhe thënë. Edhe pastaj tjertë këngëtarë një masë. Dhe raku una kur gjithas i kom desh që thmi me muzikë, erdë ko me fotografua, një nga një. Se erë koha çdo artist ku kesh nevojë për ndihmë ose për drejtim. Jo për si mu japi në karrierë ose talent aty, talenti jep Zoti. Më thotë që ka mundësi me direktim i dhanë, edhe një fuqi, një besim të vetvetja. Kjo ka qenë për mu shumë rëndësi me dhënë besimit të vetvetja. Edhe i ke fotografu gjithë, dhe thotë, edhe politikan... Edhe gjyshët për i dhejët nuk i kanë pru. It's all of them. Edhe politikan... Politikan, po të thamë si, dhe pjesë së konë pjesët artit tim të më thonë, se është kundra i kur jeni fotograf i artit ose i modës, ose të politikën në pak më të zërshme, se njërë, po prap ka qenë ajo pjesa e jashtme, si ka pas fuqi me tregu një klasë të atyne t'jashtme. Edhe ideja konë si mujtë se kësha qatë eksperiencë, që është mujtë me i vesh, me i direktu të veshja të pamja. Edhe se unë këmptu në Amerikë gjithëherë se pamja para është më rëndësishme. Thonë që gjithëherë në kohë duftës, normalisht i ke marrë njerëzit intelektual, qitë para televizorit, të folin në debata, në shojnë Amerikantë, si jemi njerëz normal, nuk jemi edhe kjo ka qenë shumë rëndësishme gjithëherë, me pa edhe politikën se kam pa fuqinë rrugova kënë këtu, dhe më thonë, ideja me rrugovën ishte gjithet thënshin është fudok të i lik, edhe këtë gjithë një foto shumë me duart këtu edhe pak të busqeshtë, më se mi dhonë të fuqi këtu, Berisha ka qenë atë pjesë në kuaj shumë i egrë, shumë e zbut pak. Ideja që në fotografi, se fotografia është shumë rëndësishme, nuk njoj njerë pa veshmes fotografisë. Si të kanë dukë si njerës këta për te modës, pra rrugova, besoj që ta kemi veçantë. Që ata artist, kur e ki një artist për një artist, mu ka përqyë, jam ma shumë njeri i energjisë, më përqen energjia njeri ju. Nuk më intereson çfarë është njeri, a kanë shpirtin e mirë, për mua është gjithë shka. Nuk e kritikoj, gjithkush është, everybody's different, të një ndryshje, po që ai shpirt është me koni pastër shumë i rëndësishëm.
Edhe ajo ka pas një shpirt, më thënë si shihet nga pjesa e trupit se më ka pëlqyer se it was this beautiful artistic and prashimin thënë you know the handsome arrogant thënë kjo Marilyn Albright but if you have mos e imagjinoja fje sa ka fuqi bukuria kur kanë pa handsome arrogant I bukur po domethënë një pjesë e kjo ka pas komputu gjithërë se kjo bukuria ka pas shumë power. Për Marigonë se arroj për Berisha dhe këtë gjithë gjërë më të bukur me po pëtën bukurit dhe kush nuk do bukurin në botë. It's amazing se kjo është pjesa e parë si folë, para se folë shti. Po, në fakt ati konsiderohet se mos punën e politikanëve kur I fotografoni ju këtu I transformoni. I bëni dukën të bukur. Më të bukur, le të themi më ndoshta më të gëdhendur, më Qërë për mua është mas pari më pëlqen mrena trupit, kjo pjesa e mirë, nuk kam qenë me pa të keqen. Gjithëherë kam qenë me pa të bukur, për sa bukur fotografoj bukurin, duhet më të bukur njëri, si ka mrena, nuk du me pa dhimit e tjerat, është normal se është një botë tjetër, but I want to see only the good and not the bad. So for me it's really important to enjoy that piece. It's really important. A është lidhshme pak për ty se kam përshtypjen se kushdo që vjen prej Kosovës, prej Shqipërisë, ka qef me ardhur me bo fotografi. Qyre, ajo I japi me gjithë shpirt sa ka mundësi, nuk është puna as pare, është puna me I dhënë të vetë besimit e vetë vetja. Për mua është rëndësishme. Kur pa ta filluar me Miss Universin, fillova me këtë fituese të fillim, edhe presidenti tha, Fadil tha, na ke bërë aq të bukur këto website-in I ke eksitu gjithë shtetet po kanë material me shit. Me bukuri, they love what you're doing. Tha, but can you, nuk di tash po gjelëzohen tjerat, qytetet. E kem një program si fotografohen të femnat në Miss Universe, por nuk I shumë kohë. 10, 15, 20 minutes, ka filmojnë çdo moment, behind scenes, që shmu I botanat bukra. Tha, po ta fillojnë, to see if I can change the image. Aty kam filluar me marrë Miss USA, 51 states, e kam marrë vajzën me gjithë stafin tim, se kisha grupin tim, e kam këta të parmi se kisha jo, edhe e kam zbukuru, edhe kur është thot, kush është kjo? Një të femën, tha, s'besohet, tha, e ke marrë punën, tha, për hajtë kohë puna, ma dha punën, edhe tha, nuk është për mua rëndësi, tha, si ajo vajzë, tha, ti pe bën bukur, tha, po kur po të lënë ti po fluturon. Ajo ka rëndësi për mua, se edhe në kohë se nuk ka shansë me arrit, po me ndënë se I ka dhe ep maksimumin e saj me fituar. So it's about giving confidence. I cannot give you talent, God gives you that. I can only give you my part so you can feel good about yourself and feel powerful. Për shumë vjet ke bashkëpunu pra me Miss Universe me Donald Trump e një personalisht apo jo. Ata dhe familjen e tij. Cili ka qenë raporti personal me ta edhe në Miss Universe me familjen Trump? Që me Trumpin tash kemi punu bashkë se më pyetën njerëzit çfarë njeri është, çfarë ishte Berisha është, nuk ka kur fal ndryshimi. Ai është e ka desh bukurinë gjithherë. Unë në kem punu bashkë të kon pranari kompanisë, me gjithë të në kem punu me Miss Universe, po desh me rëpërtu të aju. Gjithherë desh me fotografu vajzat para dhe me qëtë të aju, me dërguun të zyri atina, si me zgjellë top 15 aju. Po gjithherë ka desh mendimin tim. Çfarë mendimi këti ti njën ma mirë, ke pa vetë ma të regon. Edhe I kom dhënë gjithherë atë mendimin tim me shumë kujdes, si mos jem favoritism për një punë tjetër, po t'jen the right reason, edhe më pyet këtë, më thënë, qysh, edhe kom thënë gjithërë se shqiptarët I kom pasë, I cannot take favorites, but e kom ditë me zgjellë. That's my eye, I know how to choose and to back myself. Nuk me mërë një vajzë nuk është e bukur dhe qëtë para bësë me të fitojnë kjo, nuk gëzoj me asë kundraj artit tim me bëtë punë. Por gjithherë kem punu bashkë dhe kem pasë të takimet. Nuk është punë si më kanë imu me Kosovë Shqipërinë se kanë fitu dhe vajzat të pa të ndalë komplejnit kundra I shteteve latina, kundra I me, ky shqiptar për shqiptar më të bukur po fitojnë. Edhe pa të maj fjalime, tha mas pari prezident, tha Fadil punon për neve, jo për shqiptar. Tha po gjithsesi, tha na kemi se Amerikën, na po mundohem me përgatim me fitu. Pse s'ka drejt të minimu po vetë që si ta. Trump ka thënë. Jo, kjo presidenti e Miss Universe. Okay. Absolutisht. Bëllën se kjo kanë qenë një pjesë, pa normal se ai më ka dalë një problem kur ka Angela Martini dhe një herë domethënë ku di unë se kanë fut 15 or whatever, kur japi atë mendimin tim, I thëmë
pesë Shqipëria, thotë Shqipëria nuk është njësit, pse nuk është e bukur. Kam thënë ajo është supermodel, ajo është vërtet, është fut aty e kanë vërtet. Vini mu Miss University se është modele. Nuk i ki modeli si në competition, është fut me një mu, me se kemi zhvillu këtë modelizmin e misit, kjo është një femën që është perfekt, por edhe shkone, thotë, ku është, shkone të takone Angela, në përgatit, hece, wow. Edhe i thotë, pse ma keni fut të shpinë, thotë, jo, ajo është Fajza Fadili, për ta për Fadili, edhe ma futi mu, edhe u të thëmë, qërë, vjen të më thënë, a është të vërtet si ti ke fushë shqipa, absolutisht që ja thash. Ti në qofë si nuk më mendon vetë, se kjo nuk e meriton, të unë e më ka bën tash. Po unë si fotograf i modës, kjo është një expert modele, i livizin, i qofë si s'ka kushtër më të bukur, po kjo, unë mendimi si fotograf, po ti, po çfarë dush. Edhe thot, shkoj shikon edhe jetët. Wow, futa ajo, e vërtet është e bukur. Edhe shkoj atje, them, i ka pas të mendimet bashkë, por mua, si artist më ka qitë CNN, ka qitë në këtë botën, u bon një fotografimi si skandal, e bon kryen vetë, më thënë, keni fotografimi shumë i bukur, po thëshë skandal se kishim vesh Waking Up in Vegas, me Fadil Berisha, ishte ato Vegas me fishnet stockings, misat, looking sexy, but gjithë fotografia, kur nuk është vulgaritet, edhe është e pastër. Edhe ideja është se unë nuk më i kaloj atë fazë ku del të vulgaritetin. E shty sensualitetin dhe ku është aty, për nuk e kalon, sa dhe kalon një fazë nuk është art ma. Edhe, kur kanë pasi e kom rrezikue atë shumë, e kanë pasi është e brojtne, aty kanë filtruar me taj, kanë degraduar fotografiat të një media, kush i vodhi fotografiat Fadil Berishës misave. A dhe në kap gjithë e mëndu që janë të vjedhme. Edhe aty u boni gjini, si u boni the biggest news scandal për të mirë. Edhe I thëmë, what did you do to me? He goes, this is the best thing that happened to you. Relax. So edhe kur del aty në shfaqjen e parë, jo Trump's beauty queens, but Trump's booty queens. Edhe duli drama po boni publicity. Yeah. That was great. Aty, në mund se më ka qitë dhe thotë student CNN, Larry King, u ktheva nga Londra, se isha në moment të ka punë për Rolexin, edhe u fiksova si mos të punë për Rolexin, se duli emni të ashtu everywhere, s'kisha qef me arën, nuk kisha dëshirë me ofendu familje, se I disha si këmbo me shumë kujdes fotografie, kush edhe vajza ime në editing section, edhe I thëmë vajzës time ka qenë vjetar vile, tash ata ofendoj të fotografia. Tha, you daddy, these are great pictures, tha. But you're going to get a lot of slack for this because these are going to be lawyers and doctors. Edhe kjo ka qenë ajo, the risky, but it was safe. Edhe del Larry King, and they put, in case they wouldn't see CNN everywhere, fotografia that Larry King said, I don't get it, they're beautiful pictures, they look like Victoria's Secret campaign. Trump said, don't install my photography, it's much better than those guys. Nice. Which I want to get that piece, that part of the tape. Po thëmë kjo ka qenë ajo pjesa ime si artist, gjithëherë, ta bëj punës si e kam unë minimu shqiptarëve. Bukurin, artin, I did this. A ka rrë Trumpin me folë në herë për Kosovën, për Shqipërinë, ka I din? Qyre, kur nuk fitoj Miss Kosova, edhe vetë, he was a young lady you should have won, tha, I mean, për Marigonën. Për Marigonën. Tha, po, gjithse si tha, you know, vjen se pjesa si këta zgjedhën top 15, pas e njëria vërtet se zgjedh fituesen. So, it wasn't up to him. Edhe I thot, kur fitoj Marigonë, kon rani më gjatë për Marigonë për fotografia, se për nisë fitoj. Imaginoj, në vjetë se harroj në Bahamas. Edhe ky thot, don't worry, I will give you modeling contract with my agency. E pa tonë kontratën modelizmit Marigonës për shumë vjetë, ka pas me Trump Models New York. Pa të du Marigona në Paris, gjithë kom pak punëdhëm. Po të ashtë ka linkë, është me martu, si gjithë me bebë, është po një ma me bukur. Ndërko, të kemë mardhoni me punë edhe me antarë tjerë të familjes Trump, apo? Po, këmë përnu që, imaginoj që Ivanën Trump e kam këtu grune parë, e kam këtu në tonën, ka bën një kampejnë. Melania, I këmë fotografia dhe para se me taku Trumpin, ajo ka qenë modele me Wilhelmina Models. Edhe në atë kohë, I bësha fotografiave, para 20 vite, so I thëmë, fotografia testin që bësh me agjensiat, ka qenë një për modelit më kanë sjellë të unë për më fotografuar. Edhe, I në taku sigurisht 2-3 vjetë ma vonë me këta, po ajo ka qenë që I këmë fotografuar. Që ditë, ku kam rrimë Melania, në kuptimin që ta është zonja e parë. Of course, I mean, but this is crazy. I mean, it is what it is. The connection is very strange because we are connected all. But aty, pastaj Marla, kam punuar shumë herë Marla grunë e dytë, edhe për shumë vite, vazhdojmë edhe sot punojmë, edhe Tiffany kam fotografuar se kanë vajzë vogël, se në Los Angeles. Që është njëra vajza e martesës së dytë. Po.
edhe punoj domethënë vazhdimisht. Domethënë se kem të lidhjet që është lidhen ku diun how it happened, but it's there. Por në gjithë këto punë, ajo që e bisedum dhe tash, pra, dhe ke parasit vetën si fotograf shqiptar, pra, parasit faktit që e ke fotografu dhe Bill Clinton, apo jo? Po, kur ka qenë president, unë kam thënë gjithherë, një gjë i thëmë artistave, kem si po vinë këto modelat e artistave të famshëm, gjithherë e kanë unë një emën, domethënë se kanë thonë emrin vërtet, ose kanë pas, ndoshta unë kam pas këtë frikën fillim kur unë i vogël, po se harroj kur kur thanohem se thonë hajtë thon Berisha, ndoshta me Fadil po të shumë musliman, këto emra do të kishim si fëmijë, po nëna më tha dita o tha se s'po ka shumë Fadila, ka shumë Berisha, pse s'po merr emrin se kanë thënë atë mirë ki. Edhe shqyrtoj se kam marrë emrin se jo për të keqen këto artistave ka dalë më mirë se na të emrin different, amerikanës ka ditë kanë shqiptar në fillim, oh, what kind of name is this? Albanian. Oh, okay. Edhe më kanë sjellë domethënë shumë njerëzi që më kanë ardhur mes emrit. Mes emrit si thonë vërtet se je kushje. S'mush me ik vetes. Prapë them të trive, mua e çat emrin vërtetën kush je ti? Se prapë kemi shkuar vetë me veten natën dhe më disin si e ka tregon vërtetën. Ka qenë ky Mario, grimeri i Kim Kardashian. Edhe është artë tonë në fillim. Ideja ka qenë si Ernest Zezake, një modele po më me ta dhe pyetja tha, Fadil, what kind of name is that? Albanian. Oh, I know this Albanian kid. He's very nice. He's working at Sephora. And I thought he's a great kid. He's very talented. He needs help. Can you help me because you're Albanian? I said, absolutely. Send him over. Maria came to na. Kim punu bashkë me thonë, aty ka vëllu trajnimi tina. Me neve, me këtë grimerët e mija se kanë qenë Amerikane, e kanë mësua, kanë fillu me punu me ta, edhe sot është ku ashtë. Edhe ka thonë para shumë kohë, njëri me kërë karierën, dhe me thonë, është bo një djallë shkëllqyshëm i talent madhe, tash po një mund, dhe imisht e kjo është breza dytë re, si po një mund, në këthy të polë vetë, unë vërtet gjithë kom, i mundu me gjithë shtetat e famë shumë kudrës jenë me i sjellë Shqipërinë në Kosovë. Si kem Tony de Vulan Dancing with the Stars, kemi Mina Qimula, Ernst Martini, dhe më të kem njerëzit si që të herë jem shku bashkë, asi inspirojnë tritë Shqipërisë Kosovës. Ka dhe fotograf tri, apo jo, që i keni mu që në ardhë këtu? Po, qërë, për mua është ka plët i kje të ta tritë, se ideja është qësh mu isha në atë kohë më anë Kosovë Shqipëri, me mësue këta me pak se kishin me punuet, me i të regu se nuk është kamera, është syni. Në kamera se më pyetja parë për shqiptar, a duhet pas kamera marrë shtajnë botë, është absolut jo. Ka fotografë që kanë bërë kampejna me fotografia, me kamera si i hodhin, pasi ti përdor. Aty tregon se është syni, nuk është talenti i synit të jap Zoti, jo si mu i bash fotograf. Edhe i kem mësuar çush në punu në vend vetin, me kushtet që i kanë, atje në hotel, një derë hotelit, o në ditare, ku drita naturale, me dhe këta dhe kem mësuar dhe hera parë kërë në Kosovë, si i ke morë gjithë fotografë, si i ke mësjellë bashkë. Ka qenë grupi si se haroj kur, i marë për Shqipërie, murë një vajzë bukur si fitoj Misë Albania, erdhë në Kosovë, të Hotel Grand, 13 kat, aty e kem rregulluar një fotografi aq bukur me këtë femër, i kem marë gjithë fotografët, edhe i kem thonë, oke, tash ti po ja japi krijesën time, për shpirtit tim, filloni, ja dhash bukurin, tash fillova me fotografua, edhe se harroj kur atë pjesën e kamera, mrapa vërë, një punë si për ta marrën, diçka po, jo po e japi me gjithë shpirë. Veç ta kuptojnë fuqinë e fotografisë, edhe të inspirohen. Edhe ka qenë një vajzë si jartë unë, edhe thotë ajo, Berisha thotë, a disi një punë të English, a person comes into your life and changes your life. You are that person for me. And she actually came and she said, I would love to accompany you in a photo shoot. We're doing a photo shoot. And she came and assisted us in all the shooting, which we have discovered 2 models at that time, Adona Slamnikun and pa temë tjetra. 2 vajza kanë zbuluar me vëllimin e models, i kanë sjell në Denusha Latifin, falë, se kom shumë afër dhe harova emrin. Ato 2 zbulujen në New York, morë kontratat e më thanë atë kohë këtu, edhe e janë këthyje. Edhe kjo kur vjen me neve, para se me ik, ja dham ato grimerëve, mjetet që gjë, edhe zbulu modelet,
Edhe para se mendua vjen kjo vajza na jap një dhuratë, edhe pa menduar mor kamerën time edhe as kamerën time asajna. Edhe kjo ka qenë ajo pjesa e fotografe si ideja ka më inspiru, domethënë. As kapën dikun. Po kem fotografë se vinë plot tash i kemi domethënë erë djalë Aton Stefa prej Gjermanie. Erë këtu dhe thot Fadil thot edhe vetëm taku për kafe. Thot jo tha me të kërkuar gjëvetesë, të kanë lidhë shqiptarë, tha po me të falenderua tha. Im konë Gjermani tha, ka punoj në financial business. Tha edhe ka shumë artin, pos punë e familjes, më ishte në gjitha gjitha, edhe kom pa me Rolexin në televizor në Gjerman, tha edhe emën shqiptarë. Tha aty, më ka kamerën, ke inspirua, veç edhe me falenderua për inspirimin. E që aty po thamë është kjo është gjërë me bukur, si mund është në po si artist me inspiru njerëzit. Dhe në fund do të pyesa, ke ndonjë projekt, ndonjë plan bashkëpunimi ardhjes në Kosovë për në diskë? Pa tjetër, tash këto vit kanë qenë pak zëshme të 3 vit, në familje kënë pas të zëshme me këto familje dhe është më ndërprej pak. Edhe erdhë koha, vërtet se kur ja të prën, dhe më këthyre të familja dhe me regroup to start all over again. Unë dëshirë kam shumë si gjithërë, se shqiptarizmi kam shpirë gjithërë dhe aty është po nuk shkon. Të ndihmoj edhe pjesën sa ke mundësi. Ta zhvilluar, ka ndryshuar bota, zhvilluar kjo social media, it's amazing. Ki tritë që po dalin shumë, ki ton ta kontakte, ton sporti, se harroj një fjalë për Ismail Kadaret, më thonë para shumë vite, pa thonë na kënaqem me këtë art, me art të fitojmë gjitha. Arti e sporti janë shumë të rëndësishme të më inspiruar. Gjërët ashtë Dua Lipën, shife këta erën, shife ta tritë, kanë morë këtë pjesë. Kjo konë, për mu të ashtë e shoh si vetën si mu hapa jo rrugë, të ashtë i vazhdojnë tjetra, edhe mi ardon trive. Vazhdojnë, kjo është. Falenderoj shumë për bisedën. Falenderoj juve. Për një senjarë dhe suksesa dhe juve. Faleminderit.